going to leave here. Demokratët amerikanë e përfunduan protestën e tyre me ulje në dhomën e përfaqësuesve të Kongresit të Shteteve të Bashkuara për shkak të mos votimit të legjislacionit për kontrollin e armëve. Kjo proteste pazakontshme zgjati 24 orë. Ata shprehen për kushtimin për të mos lejuar që Kongresi i Shteteve të Bashkuara të pushonte për festën e katër korrikut, derisa të votojë legjislacionin për kontrollin e armëve i propozuar pas të shtënave masive në Orlando të Floridas më 12 qershor. Por republikanët, që kanë dhe shumicë në dhomën e përfaqësuesve, e kanë kundërshtuar këtë veprim të demokratëve duke e cilësuar si reklam publike dhe e kanë shtyrë seancën e ardhshme pas katër korrikut. Një numër mbështetësish të kontrollit të armatimit dhe protestues mbetën para ndërtesës së Kongresit në mbështetjet e demokratëve që protestuan me ulje në sallë.